Ndodhemi në një nga hotspotet më të ndotura të Vjosës të denoncuar së fundmi nga organizatat mjedisore River Watch dhe Eco Albania. Siç po shohim, këtu bëhet fjalë për një pikë derdhje të mbetjes së naftës të trajtuar nga kompania Albpetrol ndër vite, por që së fundmi kompania ka marrë përsipër ta pastrojë këtë pikë dhe të japë një lloj garancie se gjërat duhet të ndryshojnë pasi bëhet fjalë tashmë për Parkun Kombëtar të Vjosës. Por se nga ku buron kjo naftë, ne do ta shohim duke u ngjitur më tutje në pikën ku është trajtuar prej vitesh dhe sikurse kanë denoncuar organizatat, është në një situatë të degraduar për mungesë investimesh. Kemi ardhur në stacionin e Gorishtit, aty ku bëhet procesi i dekantimit ose ndryshe ndarja e naftës që vjen direkt nga burimi dhe ujit apo rërës që del nga nëntoka. Pikërisht këtu është burimi i ndotjes që shkon direkt në Vjosë, atij përroi që ne pamë më parë të naftës historike që vazhdon dhe rrjedh nga tubacionet e çara apo nga cisternat me probleme për mungesë kryesisht të investimeve që ka patur këtu në stacionin e Gorishtit. Vetë punonjësit e Albpetrol thonë që është një problematikë e kahershme e trashëguar dhe në një farë mënyre kanë zgjedhur vetëm të pastrojnë kanalet dhe të jetë një punë sezonale, por krejt ndryshe thonë ambientalistët, mjedisorët, ata thonë që kjo është një problem që kërkon një zgjidhje të përgjithshme dhe të përhershme dhe jo që herë pas here të jetë një lloj sinjalizimi i tyre që t'i vërë autoritetet në lëvizje.